Përshëndetje ty, mirë se vjen këtë video, unë jam Shqipëron Saliaj. Sot kena me folë për një problem që është në Windows 10, kur të blejmë kamerë të re. Unë e frek e ku morë FX310, që është kamerë që gjiron 4K 10bit 422. Edhe Windows 10 që e ko ka njerë problem 10bit me e bo playback shumë smooth. Ta me thonë me pose që ka ke gjiru komplet. Edhe dytin problem është që nuk mundesh me pose qëfar thom ne liko, që me ditë prafërsisht qila video është që e ke gjiru. Si kur në këtë rast, për shemëll, unë në stop e përdurit vëllitësë media player. Edhe normal që kjo program qka do që ti qëtë që da e bon playback, po në këtë rast, kur e përdora me kamerë të reja dhe qita foilat e poshtë që nuk pëmuj me i po se qka kohën qëtë file që po janë ketë kësi shenja trafikut. A do më thonë, kur e marrësha video në bëjshë transfer në kompjuter, u mune isha me bo play, shkej ke shumë qitëri, i tojnë anglesh, do më thonë këqitët edhe nuk po bot playback shumë mirë. Tash me hecë këta zban hecë kurse si, se janë istu këqit. Edhe i një disen ishte edhe të video tjera, edhe hecë nuk unë pëqejke qëto qysh bajke, se kompjuteri është shumë i mirë, po në këtë rast i ka fojt edhe programit që s'munët me bo play smooth. Edhe problemi dytë është që unë du me po thumbnailin se qysh duket, që me u bazu pak a shumë se në mene e di se që akum gjiru, edhe e di cila është video e fundit ma i mira. E në këtë rast për shemëll, kur i ki 100 video, dush me i kop kitë përmenshë edhe me i kop me bo play. Po na këta nuk kena me bo, unë kam ja bo një zgjidhje juve shumë atë lehtë, edhe me bo smooth video në playback, edhe me i po thumbnail. Kena me përdor veç dy programe, edhe kena me kry këtë punë. Mas pori kena me shku të Google Browser, edhe kena me lyp mpv.io, qështu me lyp, edhe e morro mas pori që të programin e por. Kje që keni me bo është me shku që të nalë të installation, edhe me shku të Windowsi, nëse e ki programin Windows, mirë nëse e ki Mac, më në shku shku të kje tjetra. Edhe ta është të Windowsi, kina me shku të Windows Builds by Shinshiro, të më thonë linkin e por, kina me kliku. Hina mrena, edhe ta është përshemë likisht shumë linka, për ti nuk ki nevoj me ugajlu pëse të cili me kliku, veç shkojnë qëtu të release, të më thonë është programit që veç e kanë publiku. Edhe shkojnë ata është të linku i por qdo që është mpv0.35.ne, ti më nëshme posë dhe verzioni matri, nuk ko lidje, me rëndësi që e klikon qëta edhe e prit me u bo download. Masit bo download, ta është përbaj që start download, edhe përbaj open folder, e ta është nuk ka downloadu foili, po është i kompresum, të më thonë mëni me bo decompress ose me bo extract. Këta mëni me bo me vinrar edhe me një program tjetër që është shtot z, po unë e kam vinrarin edhe vish mëni me bo extract here, edhe mi qëtë tash foila që i ko mrena soj. E tash, videot mujna me kop me bo play pa problem, për shemëll, klikuj me djathën qëtu, edhe shkujm open with, edhe qëtu nuk na del normal. Qa kena me bo është me bo choose another app, edhe me shku të bosht me bo more apps, nuk mujna me gjithë qëtu, e bojna look for another app in PC, edhe shkujm e këqyrum ku e kena downloadu që ata, shkujm të downloads këtu, edhe është të compressed, zakonesht, edhe e bojm mpv.exe, open, edhe ta është video qëllet shumë smooth bot play. Do me thonë, një problem u hack, edhe këne të një tinë se mujna me bo, tash, kur të bojna open with, sigur të mund me na dollë këtu, që e kena përdojrë herën e fundit, edhe e këqyrum bot play për marak. Po tash që na mësë me botan ku në qëta open with, open with, mujna me shku open with, choose another app, edhe e zgjidhëm mpv-in, edhe e bojmë qëtu always use this app to open mp4 files. Edhe e bojmë ok, tash kja i shëndrën këtu foila dhe me thonë i ki krejt mpv. Po tash problemi është që halë nuk po i shumë i thumbnailat. Krejt që këna me bo është me shku në Google, edhe me shkru Icarus download, edhe tash shkojmë qëtu të video help, i karos edhe skolidje cili verzion është. E bojna download, ok, open e bojmë, edhe tash e klikojmë qëtu yes. I accept, të më thonë e bani instalimin shumë thjesht, shumë shpejt. Create a desktop shortcut, më nëshme bo, install, edhe tash për shemë lekena. Start view readme file, nuk kjo nevoj. Launch, tash e bojmë, edhe finish. Tash, krejt që akini me bo qëtu është me shku të preset që është qëtu, me kliku të custom edhe me bo video only, se neve vë që kje përna vynë, edhe me kliku qëtu yes. Hitë spile dhënë këtë tjirat, edhe tash të thumbnailing prej deactivated e bojna activated. Edhe që tash këta heko mix nuk na vynë mo, tash po shijen foilat komplet. Do me thonë nëse i ki përshemë 50 foila në këtë rast, edhe më nëshmi po paka shumë se ku i e cila video është. Edhe tash përshemë bot play për marak, thumbnailin e she, qa po dujnë që tërse. Qëke ke një regullim shumë i shpejt, se e këqyra e regulloa si problem për veti, thasht tja kolzajolle juve nëse e keni të njëtjim problem. Shpresoj që ju këm dimu, nëse ju këm dimu, bëni një like këtë video, bëni një subscribe se këmë post kësit tjurale për video sa më shumë, edhe na shihim në video në arshme. Peace out.